Ish deputeti Albana Vokshi tha se koncesionet Milot Baldren dhe Orikum Dukat janë pjesë e një projekti kriminal 1 miliard euro, të cilat po e shëndrojnë Shqipërinë në parajsën e pastrimit të parave të pista. Vokshi tha se lidhur me këto rrugë është një fond prej 328 milion euro, e përkthyer ndryshe si pasaj 1 kilometër rrugë do t'i kushtoj Shqiptarve 10.5 milion euro. Ish deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi në një dalje për media tha se rruga Milot Baldren dhe ajo Orikumit Dukat janë dy segmente ku qeveria me anë të PPP-ve po bën grabitje të panumërta. Vokshi tha se kompanitë që përfitojnë janë afër kryeministrit Rama dhe vijojnë të grabisin shqiptarët. Ajo shtoi se Shqipëria sot është parajsë e pastrimit të parave dhe kjo për shkak të qeverisjes kriminale të Edi Ramës. Janë 328 milion euro për dy rrugë me gjatësi vetëm 31 kilometra, afërsisht sa distanca mes Tiranës dhe Durrësit. Thënë ndryshe, me vendimin e sotëm kriminal të këtij parlamenti i legjitim, 1 kilometër rrugë do t'i kushtoj popullit më të varfër të Evropës plot 10.5 milion euro. Kompania që përfiton pjesën e Luanit ose 258 milion euro për vetëm 17 kilometra të rrugës fushore Milot-Baldre, është ajo Endue dhe Agim Kolos, të njohur për lidhjet e ngushta familjare me Edi Ramën. Ndërsa kompania tjetër, Gjikuria e koncesionit Orikum Dukat, njihet për numrin e madh të tenderave publik që ka përfituar gjatë qeverisjes së Edi Ramës. Vendimi i Edi Ramës për të mos u tërhequr nga këto dy koncesione vjen pak ditë pasi Departamenti Amerikan i Shtetit e klasifikoi Shqipërinë si vendi më i korruptuar në Europë, pikërisht për shkak të procedurave të PPP-ve, partneriteteve publike-private, dhe koncesioneve të qeverisë së Edi Ramës. Ato u cilësuan si koncesione klienteliste, të pastudiuara dhe jo në interes të publikut. Me koncesionin për Milot Baldre, Edi Rama po thyen çdo rekord korrupsioni dhe klientelizmi. Brenda një viti, Edi Rama i ka dhënë familjes së mikut të tij personal, Ndue Kola, 526 milion euro ose 5% të prodhimit kombëtar nëpërmjet koncesionit të sotëm dhe atij të rrugës së Arbrit që po ndërtohet nga e njëjta familje.